Diq? Nuk e pash. Po nuk të thanë çfarë ndodhi pas? Unë mbaj mend vetëm që e thërë. Po, ai vdiq. Nuk e pash. E ti nuk e di, por policia e di. Ata të shojnë të unë. Do më thënë ai ka vdekë. Kështu më kanë thënë. Prandaj dyshojnë. Si e ke krahun? Të dhënë? Mund të ta shoh? Plaga nuk të ka ndaluar të bësh pençak apo jo? Vazhdon ta bësh. Jo. Prit një çast. Kjo që nga plaga. Të ka vrarë shumë apo jo? Po, ai donte që të vdisje. Donte që të vdisje. Sa po kaluam një mbasdite me bandën PSHK, por duhet të them se nuk më kanë bërë shumë përshtypje aftësitë e tyre në luftim dhe struktura e tyre organizative. Ata thonë se nuk janë bandë, por të gjitha bandat e tjera këtej mendojnë se ata janë të tillë. Një gjë është e sigurt, nuk kam njohur asnjë bandë deri tani që të ketë një ndikim kaq të madh në të gjithë shtresat e shoqërisë. Ata kanë antarë në shtresat e larta të policisë dhe ushtrisë dhe kanë shumë ndikim edhe në politikë. Tani duhet të gjej bandën 77. Atë natë u takova me Guardia Nazionale Republika, ndryshe e quajtur GNR, nga ish kolonizatorët portugezë. Ata janë shumë të respektuar në rrugë dhe mund të më afrojnë me bandën që është armikja e betuar e bandës PSHK. Ndalesa jonë e parë do të jetë në një kamp që ndodhet në afërsi të hotelit tonë. Këto kampe shquhen si vende problematike, ku bandat mund të shkaktojnë menjëherë përleshje. Policia ka ardhur dhe tani që ka ardhur dhe GNR-ja, ata janë të hequr. Tani po lejojmë GNR-n të kontrollojë. Sipas shkrimeve në mur, kjo duket se është zona e 77-s, por askush nuk duket në humorin e duhur për të folur me ne. Përleshjet shmangen kur vinë ata të GNR-s, dhe ne shkuam në një zonë tjetër të dikë. Zonja që po dëgjoni tani të bërtas, ishte duke folur me mua vetëm 1 minutë më parë, me një anglishte shumë të qartë. Sa po pa njerëzit që ajo mendon se e kanë qelluar me gur, ajo filloi të bërtas edhe u bë sikur e zuri histeria. Edhe burrat përfshihen në këtë diskutim. Shumë nga këta persona kanë veshur fanella ku shkruhet Aqua Jazz. Shumë shpejt. Një çastje i qetë dhe pak më vonë mund të përfshihesh në mes të histerisë. Djemtë në këto zona shpesh futen në banda për të mbrojtur vetë. Ozeja më çoi tek një projekt i tij që ai e ka iniciuar për të ndihmuar fëmijët të shmangen nga jeta e bandave. Nga janë këta fëmijë? Janë nga lagjet. Këta djemë mund konsiderohen si të gatshëm për bandat. Janë një shantar bandash. Vërtet? Po. Ke Hozen për shumë. Ozea është dikur shumë në respektoj shumë. A i ka qenë në bandën PSHK, ndërsa më pas vendosi të mos ishte më antari tyre dhe u largua. Ata e kërkuan dhe sërish të kërkuan. Nga që u largua. Po, sepse nuk lejohen. Pas i futesh në bandë. Po, kur je në bandë, je në bandë. Këto i përdorin për të mbrojtur vetë. Quhet ramba në bandë. Me këtë qëlloj. Ky është një tehnë me një gre. Po, dhe po të hyri në trup, është e vështirë ta nxjerrësh. Kam pasur një nga këto mu këtu. Ozeja ka qenë dhe viktime këtyre armëve, që përdoreshin në luftrat më primitive, të cilat duket se janë armët më të parapëlqyera të kësaj zone. Mendoj se Mauricio ka gjetur dikë që ditë prodhoi këto armë dhe do të na tregojë se si bëhen, me shigjeta dhe me fije.
është ndaluar me ligj të mbash një të tillë. Me kaq për sot.